patjetër kam njohur punën e tezës tim. Ka nuk e kam nxitur eksaktësisht vendin se ku punon, por jam vend dieni nga familjarët e tij. Prokuroria fason në sallën e gjyqit dhe u bëri pyetje që ju keni pasur 44 telefonata në një herë të shkurtër kohor me Mihal Deliorgji. Na mund ta shpjegoni vetë publikisht se cilat kanë qenë temat e bisedave në këto telefonata të shpeshta, duhet thënë, me një biznesmen i cili kishte edhe fabrikën e demontimit të. Për ta specifikuar, të gjitha telefonatat janë kryer pas vitit 2008. Me sa di unë, praktika dhe puna në punishte ka filluar që në vitin 2007. Kështu që nuk ka pasur asnjë lidhje me çështën fjalë. Siç e shpjegova atje, e vetme telefonat që ka pasur lidhje me çështën fjalë ka qenë lidhur me të ndjerin për të ditur fatin e tij. Nuk kam mohuar kush e kam komunikuar. Po takime që keni pasur me zotin Bumçi dhe zotin Mediu, kanë pas lidhje me gërdesin? Sikundër ju thash, ju kam thënë dhe i para një viti kur kemi dalë këtu dhe kemi pyetur për këto gjëra, të gjitha takimet kanë qenë në lidhje me çështje personale, politike të natyrave të tjera. Asnjë lidhje as me këtë çështje dhe as me VKM të tjera. Punëja juaj me zotin Deliorgji, çfarë ka qenë? Siç e shpjegova, zoti Deliorgji, përveç se ka qenë i përfshirë në këtë çështje, ka qenë dhe sipërmarrës, siç e kanë njohur shumë të tjerë, si sipërmarrës ndërtimi. Dhe kjo është mënyrë se si kam njohur. Është përfolur shumë për një faks që është dërguar nga Ministria e Drejtësisë në drejtim të Ministrisë së Mbrojtjes me ndihmën për shpenzën Berisha. Në fakt asnjëherë nuk ka patur qartësi lidhje me këtë çështje. Dua të di zoti Berisha, a keni bërë një kallëzim në prokurori në momentin që ky faks pra sikurse ka vënë seancë vot në dieni nga media? Në zonjë, qartësia nga unë ka qenë që fillim shumë e do thënë qartë. Kam thënë unë, ky faks as nuk është nisur nga adresa ime, as nuk kam rritur në adresën time, as nuk njoh atë që e ka nisur, as nuk njoh atë që e ka pritur. I takon prokurorisë, na thot nëse faksi është ose original, nëse është i falsifikuar, duhet na thot kush e ka falsifikuar, nëse është original, duhet na thot kush e ka shkruar. Zoti Berisha, cila është njëra juaj me Fatmirën Mediun, gjatë kohës së gërdetit dhe mbas kohës së gërdetit, çfarë raporti kemi me të, e para dhe e dyta, ka një çështje të veçuar për gërdetin dhe për çështjen e municioneve. A jeni thirrur ju nga SPAK në kohë për pjesën tjetër të veçuar se takoni timeve për gërdetin? Tani dy pyetje të parë, siç i thash, i kthej përgjigje brenda, qoftë zotin Bumshi, qoftë zotin Mediu, unë i njoh, i kam miq përpara se sa ishin të angazhuar. Para se të ishin ministër, kishin funksionin ministër, i kam pasur më gjatë kohës që kanë qenë ministër, i kam miq sot që nuk kanë më jetë në funksion. Për sa i përket pyetjes së dytë, jam thirrur këtu vetëm një herë para një viti, por dhe kam dalë, kam dhënë arsye pse jam thirrur. Tani, duhet shtoj, nëse keni pyetje të tjera apo? Një pyetje. Po. Prokuroria thotë se me zotin Mediu ditën e ngjarjes pas kërkimit të gërdesës keni patur disa komunikim. Për çfarë keni komunikuar? Sekondër ja u kam i thashë brenda, sekondër ja kam thënë para një viti, kam diskutuar për një çështje të ti personal. Zoti Berisha, pranuat që keni takuar ish ministrat Mediu dhe Bumçi gjatë kohës që ata mbanin këtë funksion. A mund ta thoni se çfarë bisedash bëni këtu në zyrat e tyre? I kam takuar përpara se sa të mbanin funksionet të tilla, i kam takuar gjatë kohës që kanë pasur funksionet të tilla, vazhdoj të takoj dhe më pas kur nuk kanë pasur këto funksione. Bisedat janë të gjitha biseda që bëhen me miq, me njerëz si një, siç mund bëni dhe bisedë me miq të tuaj. Zoti Berisha, tani kanë kaluar 15 vite nga tragjedia e Gërdetit. Në këmbështrimin tuaj, duke qenë se ju jeni pyetur në spaket, duke qenë se sot ishte në fikat posasën për të qështje. A shëtuar Gërdetit si shduhet dhe qëfar është tragjedia e Gërdetit si pas jush? Nëse tragjedia është shëtuar apo jo si shduhet... E gjitha në tërsin e verë. Unë nuk jam asë gjukatës, asë prokuror që ta them. Ajo që mund t'ju them është që politizimi i te skajshën i te nësi kësaj qështë sigurisht që nuk e kanë ndimuar në përtejtën. Asë nuk kanë ndimuar në timën, asë nuk kanë ndimuar në përtejtën. Kjo është ajo që mund t'em. Tani, që se mund bedhe një diçka tjetër, thirrja, si kundër se padë dhe vetu, këtu janë thirrur nga akusa ka thirrur 71 dëshmitarë. Të 71 dëshmitarë, në 70 dëshmitarë, në këta 71 dëshmitarë ndahen në tre kategori. Janë ose familjarë të prekur nga tragjedia, ose janë punonjës të shtetit ose janë punonjës të kompanive që kanë ose të kompanisë që kanë pasur lidhje me procesin e demontimit. Unë jam i vetmi dëshmitar që nuk kam lidhje me asnjë ato tre kategori. Kam ardhur këtu para një viti dhe kam dhënë dëshminë time dhe ju kam thënë kur kam dalë që dëshmia ime nuk ka asnjë lidhje me akuzën e ngritur në rastin konkret. Sikundër se e padë dhe sot, asgjë nga ato që thanë aty nuk kanë lidhje me akuzën. Dhe unë e konsideroj thirrjen time në këtë proces duke qenë që nuk kam asnjë lloj informacioni për dëm për akuzën, që mund të shërbej akuzës, nuk kam asnjë lidhje me asnjë nga ato tre kategori që u përmendën, e konsideroj absolutisht atë politike.
në kontekstin kur në mëngjes thirret djali, në drek gjykohet babai dhe në dark jepet masa e ekzekutohet masa e sigurisë. Po ma ka një faks në bishkrimin e emrin tuaj. Zonjë Berisha. Patjetër. Nuk është në emrin e dikujt tjetër. Patjetër. Kjo është arsye mjaftueshme për të thirrur dhe për dhënë shpjegime. Zonjë, un jam thirrur para një viti dhe kam dhënë dëshminë time. Tani un atë që kam thënë para një viti, kam thënë dhe juve. Nuk di kush e ka nisur, nuk di kush e ka pritur. Nuk është nisur nga adresa ime, nuk ka ardhur në adresën time. Këtë pyetje, nëse ju vërtet doni të bëni transparencë, duhet ta drejtoni prokurorit. Pse nuk e gjen se kush e ka shkruar? 15 vjet. Dakor. Kjo është besoj shumë transparente si përgjigje. Sot ishte ministri Sali Berisha në orën 10 ka seancë dhe një nga kërkesat e kryes posaçme së SPA referuar ligjit për arresti shtëpiak, detyra policore dhe ndalimi për komunikuar me të tjerë që nuk bashkëtojnë me të në të njëjtën banesë. Një pyetje që duket private por shkak të interesit publik jam detyruar ta bëj. Ju jetoni me zotin Sali Berisha apo jetoni me mamaja juaj? Jo. E bëj këtë pyetje për të ditur. Nëse mund ta takoj apo jo. A do ta takoni ju babain tuaj? Patjetër që do të thonë tani shiko, ky vendim është. Pra jeni ju te lista njerëzve që jetojnë me Sali Berisha. Ky vendim është grotesk. Do të thonë po përdorimi politik i prokurorisë ka kapur nivele groteske. Tani un po e bëj një pyetje të gjithëve. Më jepni një vend, jo në Europë, po në botë, që quhet vend i lirë ose vend demokratik. Kryetari i opozitës mbahet në arrest shtëpie pa drejt komunikimi, ndërkohë që nuk ka akuzë. Nuk ka akuzë. Donald Trump ka 34 akuza dhe nuk ka asnjë masë sigurie. Sali Berisha nuk ka asnjë akuzë dhe deri tani ndaj tij janë ngritur 3 masa sigurie duke e çuar në arrest shtëpie, duke e çuar deri edhe në pamundësi komunikimi. Qëllimi politik këtu është jashtëzakonisht i qartë. Përdorimi politik i prokurorisë është i turpshëm dhe është janë pikërisht masat e sigurisë. Prokuroria mund të hetojë çdo doje. Gjykata mund të kërkojë dhe mund të hetojë çfarë të doje, por masat e sigurisë në mungesë një akuze dhe një lider i opozite, i cili sipas tyre nuk duhet takohet me njerëz, nuk duhet komunikojë me asnjëri. Dhe pyetja që u bëni deri me familjarët e ngushtë është groteske. Përdorimi arsye që nuk e zbatoi masën e parë. Se ai nuk e dita zbatonte vendimin e gjykatës, se mbase nuk do të ishte përpara kësaj situate. Tani zonjë, ju e dini më mirë se sa unë arsyen pse ai nuk e ka zbatuar. Ju keni parë që ai ka ardhur sa herë kanë thirrur në prokurori. Dhe më vjen keq se nuk më takon mua se djalti bën mbrojtjen aty, sepse ai kuptohet ka funksion publik, po ai e keni parë që ka ardhur dhe është përgjigjur çdo thirrje që ka qenë fjalë për dëshmuar, ku ka qenë fjalë për dhënë dieni për çështje të caktuara. Ta mbaroj pak lutem. Ta mbaroj pak. Në rastin e parë, arsye pse ai nuk ka shkuar dhe nuk e ka zbatuar është sepse qartazi masa ka qenë në shkelje të kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Asgjë nuk e pengonte prokurorin të shkonte si shkoi për masën e arrestit, të shkonte në parlament për të njëjtën masë sigurie. Tani arsyeja pse prokurori dhe gjykata nuk e ka bërë diçka të tillë, një gjykatë që ka marrë vendimin konflikt interesi, sepse është shkarkuar nga ai, është sepse nuk kanë dashur çën prova dhe këtu vim te gjëja e dytë. Më thonin një emër deputeti në këto 30 vjet në parlamentin shqiptar, të cilit i është hequr imuniteti pa prova shoqëruese. Se mora përgjigje, do vinë në vendin e gjykatës në rast se gjykata thotë takohet vetëm njeriu me cilin jeton zoti Berisha. Tani unë do bëj çdo lloj përpjekje që ta ke babain tim. Pra nuk do të arrestoj. Thashë të bëj çdo lloj përpjekje. Zoti Berisha, ju jeni jurist, edhe duke qenë jurist, më fal, Krishni, duke qenë jurist. A duhet një qytetar i cili ka një masë ndaluese ta respektojë vendin e gjykatës së parë dhe së dyti? A keni patur, a keni dhënë këshilla babait tuaj në cilësinë e juristit për mënyrën se si do duhet sillen me institucionet e drejtësisë? Shiko, unë mendoj që çdo qytetar ka detyrim të zbatojë ligjin. Po ka qenë vërtet që çdo gjykatës dhe prokuror ka detyrim 10 herë më shumë të zbatoj ligjin. Çfarë mund t'i thuhet një qytetari kur prokuroria, kur gjykata e cila është shkarkuar nga babai im merr vendime kundër tij në konflikt të hapur interesi dhe kërkon prova? Çfarë provash mund të kërkojë gjykata? Nuk e di gjykata që është shkarkuar. Është dy herë konflikt interesi nëse ka riemëruar. Ju në bani vetëm shkarkimi, po jo riemërimin. Unë sot kam qenë së dëshmitar dhe një dëshmitar nuk ka drejt të kërkoj largim, jo, edhe unë po ta saktoj procedurën. Po. Për të kthyer tek pyetja. Po. Ai keni shëlluar babain tuaj si jurist se si do duhet sillej me institucionet e drejtësisë? Shikoj, nuk ka diskutim që unë pa diskutim flas për babain tim, por vendimet politike janë të tij. Dhe unë mendoj që babain ju heni shumë qartë, nuk ka shmangur gjykatën. Sepse nuk ka frikë për ballet në gjykatën. Nuk ka shmangur gjykatën sepse nuk do t'i ulë autoritetin gjykatës, sepse të njëjtës gjykatë, të njëjtës prokurori është përgjigjur në cilën do rast tjetër që e ka thirrur. Ta mbaroj pak lutem. Dhe
do të përgjigjen patjetër. Dhe arsyeja pse ai nuk ka zbatuar masën e sigurisë ka qenë sepse ka dashur të zbatojë kushtetutën, nuk ka dashur të shkeli kushtetutën, ka dashur të si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, ka dashur të mbrojë të drejtat kushtetuese të Kuvendit të Shqipërisë. Kjo është arsyeja. Tani për sot nuk e di nëse do jetë apo jo sot. Jo, un jam mbështetës i Partisë Demokratike, kam qenë gjithë jetën mbështetës i Partisë Demokratike, nuk kam në plan të përfshihem politikisht. Sot të angazhohem për këtë. Nëse më del koha patjetër.